përveç që ligji që aktual që është në fuqi tashmë shumë i vjetruar, pra nuk i përgjigjet nevojave të kohës, në anën tjetër në ndërkohë kemi qenë detyrim të miratohet edhe në kuvend edhe ligji i cili është dashur i përgjigjet rrethanave me krimin e me situatën me pandemi në nivel global dhe epidemin në nivel vendi. Dhe ky projekt ligj i proceduar nga Qeveria e Republikës Kosovës, pra projekt ligj për parandalimin dhe kontrollin e smundjeve ngjitse, është një projekt ligj gjithëpërfshirës i cili pretendon pra ta rregulloj përveç çështje të cila ti adreson edhe me të njëjtin rast të shfuqizohet edhe ligji aktual që është fuqi por edhe ky për pandemin. Që ky ligj është krejt në dëshirore. Kur gjo s'ka diçka, ma te e promarë me gjoba, se sa që o marë me organizimin e mbikëqyrjes, ekzaminimit, përmbylljes së smundjeve infektive. Prej leximit parë deri në leximin e dytë, ke mundësi të japim kontributin dhe unë premtoj që do të jap kontributin tim, që të jetë ligj për qytetarët, për vendin, qysh i ka hije me ka një ligj. Nuk e di kush e ka hartu, nuk e di kush ka marrë pjesë në përpunimin e tij, por vërtet, mendoj, një profesionist shëndetësor i përkushtuar që ka një përvoj të mjaftushme, mendoj që do të gjon shumë diskrepancat më dhaja midis realitetit edhe asaj që ka shkruar këtë ligj. Duhet mirë të ulemi, ta punojmë dhe uroj që ta bëjmë një formë si duhet. Ma mirë është një ligj i keq se pa ligj, por mendoj që ky ligj ka shumë çka që duhet përmundruar ta. Në punën tonë, po është normale, po duket që me mirë ka qenë edhe ashtu të pritet, vjen një ligj përmbajtësor, adekuat, jo për nguti, se vetëm nëse e lexoni në mënyrë telegrafike, aq ka mangësi të mëdha që ka më qenë një mëri i numërsh, i numër i amandamenteve që do të na duhet të ndërhyjë. Edhe mbi të gjitha është shumë rëndësi edhe baza ligjore dhe gjendjes aktuale. Ai i cili e ka vendosë që me këtë ligj shfuqizohen ligji anti-Covid ose shfuqizohet akoma pa u mbyll pandemia globale edhe shpallja e gjendjes emergjente me vërtet ose ka qenë duke mbledhur materiale ndryshme që ti fut si përkufizim brenda këtij ligji, se nuk po them që ka qenë i paditur, nuk do dëshiroja ta quaja në këtë formë. Por me mangësit më dha, cilat neve tash kanë menaqit edhe punë edhe... Dhe me kontakte me Ministrinë e Shëndetësisë, kemi konstatu që situata është nën kontrol, kemi pas dëmet shumëta, shumë qytetarë kanë pësu dëme materiale, fatmirësisht nuk kemi pas shpërthim epidemik, ku ne e kemi fokusin, si që jemi kryesisht profesionist shëndetësorës si Komision për Shëndetësi, e jemi të informum që ekipet e IKSHPK-s janë të gjitha regionet edhe në teren edhe duke e kontrolu cilësinë e ujit pishëm, është dhënë ndërsimi nga Ministria Shëndetësisë që për të marë masat parandaluse të gjithë qytetarë të avlojnë ujin, apo edhe të ata që kanë mundësi edhe për të përdorin ujin e ambalazhum, po me masën kryesore që avlimi ujit për shkak të sigurisë për parandalimin e infekcioneve. Prej si jam deputet i Kuvendit Kosovës në këto 5 mandate dhe andari këti komisioni, raport ma të dëpt punës nuk më ka ra me e pa së para vetës. Që të ketë 31 pika të raportit, vetëm 15 tyre të jenë të plëtsuara, nuk ka ndodhë asë një herë në këtë komisioni. Me monitoru 2 ministri të mëdha, ky komision, Ministrinë e Shëndetësisë edhe Ministrinë e Punës që tani është me financat e edhe mi pas veç 4 raportimet ministrave për një vjet, nuk ka ma dopt për me monitoru punën e qeverisë. Janë disa prej propozime dhe kërkesave tona që do të duhej këtu të ishim pjesë e planit punës tonë. Kam kërku që kur ka orë ligji pagave, diskutojmë bashkë si komision, duke që njerës profesionist fushës, bëjmë propozime në ligjin e pagave për me regullu njerë për gjithmonë këtë sektor të ndishëm.
do mëzdashëm, nuk ka pas nga dëshmëri që Komisioni të trajtoj me prioritet, ose të pakten formalisht të mbledhet për të diskutuar këto qështje. Ligje që ne i propozuam, nuk u miratuam.